Përshëndetje nxënës së dashur. Po takohemi sërish në njësinë e radhës mësimore, e cila është krijimi i një faili. Le të krijojmë një fail të ri. Për të krijuar faila të rinj, të cilët do të takojnë programeve të ndryshme, duhet të zgjidhet sërish opsioni New nga menyja e mëhershme. Të gjitha opsionet në natë folder dhe shortcut ofrojnë faila të rinj të cilët mundsojnë krijimin e dokumenteve të shkruara, dokumenteve tabelore, vizatimeve e tjerë. Failat mund të kapen me miun dhe të vendosen në cilin do folder. Në këtë video është të prezentuar njëra nga format e krijimit të një faili me programin Microsoft Word. Klikoj me tastën e gjatë në desktop, na shfaqet menyja bashkë me menyn rënëse, ku në të cilin e përbëjmë përzgjedhjen e failit nga Microsoft Word. Pas krijimit të failit nga programi Microsoft Word, e riemërtojmë failin dhe e zhvendosim tek folderi vizatimet. Kalojmë te pjesa e folderit dhe bëjmë hyrjen në failin të cilin e kemi krijuar. Aktivitet shtesë. Në fletore pune janë të dhëna detyrat praktike 7.3 dhe 7.4. Detyrat e përfundura i dërgoni tek mësimdhënësi juaj në platformën që shfrytëzoni. Miru pafshim, nxënës të dashur.